Bashkia e Kolonjës vjen me një plan strehimi për familjet të nevoj. Kjo zbatojt për herë të parë duke ftuar të gjithë pronarët të cilët banesat e tyre i kanë të pabanuara dhe duan t'i japin me qira, t'i i ven ato në dispozicion të familjeve në nevoj. Si pas specialisit të zyrës së strehimi në këtë bashki, Gjentil Avdyli, deri tani janë evidentuar 18 familje të cilat kanë nevoj për strehim. Në zbatim të ligjit 22, 2018 për strehimi social, Nën 23, Bashkia Kolonjë merr nismën dhe fton të gjithë subjektet publike dhe private të aplikojnë pranë sektorit të shërbimeve, shërbimeve shoqërore dhe strejimit për të përfituar statusin e pronarit social. Kushtet për të përfituar statusin e pronarit social, subjekti publik apo privat ka pronësi një banes me dokumentacion të rregullt, ligjor, nuk ka konflikte pronësie është i gatshëm ta jap me shira për familjet e pastreja. Ky subvencion do të jepet nga fondet e bashkisë për familjet e pastreha. Thirja që bashkia sapo ka shpallur është e vlefshme për gjatë gjithë vitit 2021. Në momentin që banorët mund të shprehin interesin për dhënien me qira, pronari social dhe njësia e vetëqeverisjes vendore nënshkruajnë një marrëveshje sipas kushteve ligjore.